duhet përkdhelja, duhet dhe puthja, për nuk është vetëm fjale bukur, është sa ti sakrifikon vetën për atë çka do. Edhe unë u shoqërova nga ndjenja e turpit që nuk e riprodhova dot sakt jetën njerëzore. Ndjenja lind pa të të pyetur, nuk do kohë të lindi një ndjenjë. Dhe do të ishte gabim të mos ta pranoje që dhe ka unë ka lindur ndjenjë. Shteti është shumë i padrejt me njerëzit me të rinjtë normal, jo më pasaj me të rinjtë që kanë probleme antikave. Të mërkurën në 20 e 45, Iliriana Dema në Persona Grata.